E Shqipëria ndërtohet sipas mendësisë enveriste, po tashti me më shumë parti të punës, me 2-3 parti të punës, të cilët fatin e shtetit e barazojnë me fatin e vet personal, njëherë si kryesues drejtues partisë, edhe me fatin e partisë. Domethënë mendojnë se kur është mirë partia, është edhe nëse e vërejnë, edhe këtu ta përfundoj se di që flas shumë. A e vëreni se sa më të fortë të bëjnë partia, aq më shumë dobësohet shteti. Sa më të pasur politikanët tanë, aq më shumë varfrohet populli. Pra ne jemi në kushte që kemi një shtet të dobësuar, për sa kohë shtet... është një mazhorancë mandatin që po kërkon mandatin e katërt? Shini, ajo shembul se ka diçka që është e kalbur, që shteti kalbet nga brenda, është edhe kjo që ju shumë qeveritar, shumë deputet i keni në burgje dhe më pari piktori mund të mbaj mbledhje në burg se sa në parlament apo në qeveri, do me thënë sa që ka një qeveri, atë që ka kryetari i bashkisë të Tiranës, më shumë drejtor ka në burg se sa që i ka në punë, do me thënë, e tëra kjo flet shumë, të tregon shumë për atë që do në të shërë, për atë që zdojnë të shërë, nuk ka asë një domethënie. Zoti Mehmeti, ju në fakt në analizat tuaja, jeni shpesh të shqetësuar rreth mitit që kanë udhëheqësit politik shqiptar për vetë vetën. Ju çfarë mendoni se jo mungon udhëheqësve politik shqiptar? Udhëheqësve politik shqiptar u mungon ajo, mirë po që ka të bëj me popullin, ato fare nuk e kanë frikë popullin. Edhe andej nuk janë, andej institucioni përgjegjësi nuk eksiston. Mirë, është faj popullit këtu? Po shqini, nuk mund edhe mos jetë, se edhe diktatori, nuk linë diktator, e bëjmë ne diktator, duke lëvduar, duke ju përkullër, edhe një dit bindet se është me të vërtet njëri për cilë është fati i popullit. Edhe ashtu a i bëjt diktator, ne i bëjmë diktator e diktator, ne i bëjmë edhe kjo e ministrin ta paprekshëm në gjithë studio, nëse lëvdoni, nëse jepni në për mediat incizime, ku a i vetëm të shjetë se si mbjell pëmë, si bën këtë, si bën gjerat mira, si është i paprekshëm, si edhe kur dalen aferat se aty ka ndodhë në një vjedhe, atë se prekë. Nuk mund të prej ka skush, edhe ashtu a i shëndrojt në personaliteti cili është i frikshëm, sepse a i mund të ti bëjt të gjitha e nuk përgjigjet për asgjë, që shpesh edhe ndodhë ashtu. Sot, kur kundërshtoni, të zamë njeri unë politikisht edhe kështu ekonomikisht të fuqishëm, ju mund edhe të pësoni, a i të mos këtë asë një të keqin nga që. Po, edhe ti qka duhet të kjo pjesa e popullit, sepse ne kemi parë edhe në momentet që janë organizuar protesta, ka patur protesta me një frym goxhat madhe, ka patur pjesëmarje, por nga nga tjetër vjet re edhe një indiferencë që gati-gati mund të quhet edhe shqetësuese. Kemi, në perceptimin tuaj, kemi të bëjmë me një popull që ndihet i pafuqishëm, apo deri diku pasiv? Sipas me, një shtet edhe një shoqëri nuk është rrezikuar gjitha që edhe kur ka politikan të këqij. Është i rrezikuar atëherë kur përqinje më e madhe e popullatës bëhet e pandjeshme ndaj fatit të vetë kolektiv. A kur ndodh ajo? Ajo ndodh, qini, nëse ju paknësia, nëse paknësia nuk ndodh, nuk shëndrojt në revolt aktive, në revolt që sjell rezultate, ajo mandej shëndrojt ose në vajtim o në ikje nga vendi. Shqipërisi ndodhin të dyja këto, populli vajton, por njeti pa fuqishëm të bëjnë ndryshime. Populli ikë, sepse nuk mundet ma këtu. Edhe, kështu Shqipëria erdhi në 1.000.000. Kështu Shqiptarët janë shumohen në përbot, mirë po paksohet numri i tyre, se nuk janë ma Shqiptarë, pa si milion. Edhe neve do të nëndodhe kjo, që do të jemi shumë ma shumë se që jemi, mirë po të shpërndarë në përbot e jo në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë. Zoti Mehmeti, ju keni patur në fakt marrëdhënie me shumë politikanë në të gjitha trevat. Nëse i referohemi politikanëve